Vajza të reja, largojini këto. Zgjidhni besimin që ka tek Zoti xhele xhelaluhu secili prej jush dhe mos e leni veten t'u kalojë mosha, por martohuni. Se Allahu xhele xhelaluhu do t'ju begatojë, do t'ju mëshirojë, do t'ju japi ato mirësi që s'mund t'i paramendoni. Vëllazër të dashur, nona dhe besimtare, Allahu t'ju mëshirojë inshallah, lutem, o Zot, të gjithë ne që jemi sot këtu na fal dhe na mëshiro. Na afro tek madhëria jote. Mos na ndaj nga adhurimet. O Allah, të gjithë ata që vijnë sot këtu po janë sëmurë shëroj me një shërim dhe kthej në gjendjen më të mirë që kanë qenë. O Allah, ato që vijnë me borxhe, me hall, lehtësoja, ndihmoj që t'i likuidojnë ja Rabbil Alemin. O i madhi Allah, ato që vijnë të pamartu sot djem dhe vajza, mbas këtij Kurban Bajrami martoj. O Allah, ato që vijnë sot këtu në këtë Kurban Bajram, po janë të papunë, o Allah punësoj. Jepu punë hallall, jepu rizk hallall, mirësi dhe begati. Ato që vijnë pa shpi, o Zot jepu dhe shpia. Ato që vijnë Me halle, me telashe, lehtësoj, o i madhi Zot. Afroj tek madhnia jote, ja Rabbil Alemin. O i madhi Allah.